Mbi 240.000 pasagjer dhe 95.036 automjete kanë udhëtuar nga ose drejt portit të Durrësit gjatë 6 mujorit të parë të vitit 2023. Referuar të dhënave zyrtare nga autoriteti portual, 111.395 pasagjer janë regjistruar në hyrje dhe 127.784 në dalje, ose në total 15.881 pasagjer më shumë se 6 mujori i vitit paraardhës. Edhe transporti automjeteve nëpërmjet tragjeteve ka reflektuar gjithashtu një rritje prej 2079 automjete më shumë në raport me të njëjtën periudhë të vitit 2022. Tragjetet gjatë periudhës janar-qershor 2023 kanë kryer 439 lundrime me linjat nga porti i Durrësit drejt Barit, Ankonës dhe Anasjeltas, duke transportuar në rrugë detare 507.195 ton mallra dhe kamion me trailera. Po të njëjtat burime saktësojnë se dhe gjatë muajit qershor ka një rritje të konsiderueshme në masën 13% sa i përket transportit të pasagjerëve dhe tragjetëve me 5.650 pasagjerë dhe 10.430 automjete më shumë në raport me qershorin e vitit të kaluar. Ndërkohë që me çeljen e sezonit veror ka nisur dhe aplikimi i masave shtesë të shërbimeve në terminalin e tragjeteve për përballimin e fluksit progresiv në hyrje-daljet e udhëtarve, të fokusuar kryesisht në rritjen e parametrave të sigurisë dhe shërbimeve që ofrohen nga subjektet private në sektorin e udhëtarve.